Kalesat hekurudhore në vendet ku shinat e trenit kryzohen me rrugët automobilistike tashmë janë fare të pambrojtura. Postbloqet e dikurshme nuk ekzistojnë më. Ky fakt shqetëson edhe banorët e zonave rurale të Durrësit nga Ishmi në drejtim të Fushkrujës. Banorët dhe drejtuesit automjeteve shprehen të shqetësuar, pasi ka mbi 20 vite që postbloqet janë shkatëruar. Për këtë flet vetëm sinjalistika anësh rrugëve, por edhe ato tani të dëmtuara e të dala jashtë funksioni. Sipas banorëve, rivendosja e postbloqeve është domosdoshme, pasi nga mungesa e tyre ka patur edhe pasoja në formën e aksidenteve të herë pas hershme. Janë të nevojshme të domosdoshme, por është lënë harres. Unë tham se janë të nevojshme se kanë rrezikse aksidente zonë, duhet të jenë. Ata janë shumë nevojshme sepse të mund të ishë shumë aksidente. Janë shumë domosdoshme, pavarësisht se janë lënë mesdore. Pa tjetër që postabllogjet hekurudhore duhen. Ka pas shumë pasoje ka pas këtu. Postabllogjet të vendosen me këta vende. Situata është e njëjtë për gjatë gjithë linjave hekurudhore të vendit, dhe rindërtimi dhe vendja në punë e postbloqeve është e domosdoshme.